محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، الله جل وعلا فلندروم dhe vetëm për ti ndim dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meritan të adhurohet me të drejt as kush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam është rob dhe i dërguar i ti. Të ndëruar lëzër, jemi duke të trajtuar një temë që pa dyshim është e gjatë dhe ka shumë njësi në kuadrë të saj që meritan të trajtuhen. Po flasim për vlera tona që ne si besimtar e kemi për obligim të njohim dhe të mbjellim në zemra tona dhe gjithashtu të apërcjellim si trashëgimi i gjeneratave të ardhshme. Nga sikur që kemi përmend, vetëm mbi bazën e këtyre vlerave ne mund të garantojmë mbarvajtjen e drejtë të kësaj shoqërie, ndërtimin e drejtë të vendit tonë dhe mbi gjitha të sigurojmë mshirën e Zotit dhe përkrahjen për ti. Kemi trajtuar në gjumën e kaluar vlerën e bashkëpunimit dhe disa kuptime që kanë të bëjnë me bashkëpunimin mes neve, duke e konsideruar si një nga vlerat më të rëndësishme që i ndihmojnë njerëzve të ecin përpara. Ndërsa sot do të flas për një vlerë tjetër që është padyshim e rëndësishme e domosdoshme, e kemi pas me të vërtet me mburjen të kaluarën, e kemi edhe sot, por fatkeqësisht po rrezikohet me zbehje. Fjala është për turpin. Çka do të thotë turpi? Si shprehje e dim, dikujt i vjen marrë. Për çka do të thotë fetarisht dikujt me jard marrë? Si e përkufizon Islami turpin dhe si flet Islami për turpin? Të nderuar Allahu, dietarët tan kur e kanë përkufizuar turpin, marrën, kanë thonë turp marrë është një virtyt i cili i ndihmon njeriu me u largu nga çdo punë e shëmtuar dhe e pahishme, dhe është një virtyt i cili i ndihmon njeriu me i kry të gjitha obligimet pavarësisht për ball kujt i ka. Që kjo turpi. Edhe me u largu nga punë të shëmtuara, por edhe turp është atëherë kur njeriu e din se i ka dikujt barç dhe duhet me lahtë barç. Kush e shtyn dhe e motivon me lat obligim ndaj ti? Turpi. Andaj është virtyt i rëndësishëm dhe është vlerë e rëndësishme themelore që i duhet njerëzve në jetën e kësaj bote. Dhe turpi të ndërlozër zakonisht tek njerëzit cilësohet dhe vlerësohet dhe përkufizohet si një ndjenjë brendshme e njerit që ai skuqet para dikujna, e ul kokën para dikujna. Nuk është ky turpi në Islam. Por është ai që e cika ma herët. Ma dje, kategoria dhe loj më i rëndësishëm i turpit është turpin dhe Allahu Gjellë Gjellaluhu. Njerëzit zakonisht e trajtojnë turpin në nivel të tyre. Turpi për matë vjetrit edhe kjo turp. Turpin dhe e këti edhe kjo është turp. Mirë po para se gjithash, ta kemi parasysh turpin dhe Allahu Gjellë Gjellaluhu. Një ditë pejgamberi sallallahu alësëm të ndërruazër i tha shokëve të vetë, istahju min Allah i haqqal haja. Tha pejgamberi alehi salatu wasalam shokëve të vetë, duhet që të keni turp nga Allahu, turp të vërtet. Ashabët than, nahnu nastahji wa alhamdulillah. Tha i dërguar Allahot, ne alhamdulillah kemi turp pe i Zotit. Atër pejgamberi sa më deshëm ju thënë se nuk është aj që përmëndën ju. I tha men istahja min Allah i haqqal haja, kush turprohet nga Allah u turp dërtet, feljah fadhir rëse wa ma waa, aj që ka turp pe Allahut, leteruan kokën dhe aqfar kanë te. Qka në nënkupton kjo? Turpi nga Allahut nënkupton të ndërlozë që njëtë ketë kujdes qfar mendime kanë kokën e ti. Qanë, qka besan? Kërë diso njerëz, i kanë diso bindje, besojnë diçka që
duhet mi ardh prej vetë vetës që ka beson, jo pi Allah Gjellë Gjellalu. Mi ardh turp që ka leju dhejna dërejgje me ra me besun të gjëna, që njëri normal nuk beson në ato. Njëri logikshëm nuk beson në ato. Andaj, kujdes bindjet e tua, kujdes mendimet e tua, nga së është turp prej Allah Gjellalu ala që Zotë me të adhon mendjen, këtë begati të madhe, me të dalun nga gjitha kriesat, e pastaj me e përull këtë mendje duke besu në lojloj bestytnije, trillimi e gjera që asë kanë fakte, asë kanë argumente. Letaruan kokën dhe aqë farë kanë te, tjetër që farë kanë kokë, janë sytë dhe janë veshët dhe është gjuha. Nga turpi prej Allahu Gjellewal është që njëri të ketë turp ku po shikon. Në qëfar po shikon? Turp prej Allahu Gjellewal është që njëri të ketë shpërdur begatin e synit. Atje ku shikon ti nuk e din askush pas Allahu Gjellë Gjellalu. Na qëfar ti e ke fokusu shikimin tënd nuk e din askush pas Allahut. Andaj të tërprohemi nga Allahu Gjellë Gjellalu se në qëfar po shikojmë. Ku po e lëshojmë si tanë është tërë pe Zoti, edhe atër kur nuk të shohi njerëzit, edhe atër kur nuk e di njerëzit, e din Zoti Gjellë Gjellalu. Turpi pe Allahut nuk kupton që njeriu ti e ti kujdesum qëfar po në dëgjan, vesht që Allahu Gjellu ala të ka begatu me to, të ndëgjash tingu i të bukur, e fjallë të mira, e porosit dobishme, e mësime të rëndësishme, kujdes këta vesh ku për i përdur, andaj, këtë vesh Allahu na ka dhenë me ndëgju fjallën e ti Kur'anën, me ndëgju fjallë të mira, mësime të duhura, e jo me ndëgju shkaravina të ndryshme që realisht degenerojnë dhe shkatrojnë njërin, e që njëri këtë gjitha, i bën përmes vesh të ti. Është turpi i Allahut me ndëgju kësaj gjëra. Gjuhën me erujt, çka po flet, nga se dhe kjo është në kuadër të kokës që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ta ruajmë kokën dhe çfarë ka në të, është nga turpi pe Zotit Xhelal Xhelalu. Pastaj tha, "Falyahfazil batna wama hawa." Nga turpi pe Allahut është që njeriu ta ruan barkun dhe çfarë ka në të. Me çfarë po ushqen vetveten? Me qëfar po e mbush barkën e ti, dhe gjithashtu të ruan derën dhe moralën e ti, është pjesë për bërse e turpi pe Allah Gjellë Gjellalu. Ndërso në një hadith tjetër, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam në tha, nga porosia e pejgamberve të hershëm, që gjdo pejgamberve ka për cilë, dhe nuk ka pas pejgamber që këtë porosit nuk i adha poplit vend, nga porosit e hershme të pejgamberve është, in lem të stëhi, fësna ma shet. In lem të stëhi, fësna ma shet. Nëse nuk të vjen torp, bëtë qka dush. Kësë është në kuptim të lejimit, mirë po nëse të ski torp, realisht të kime bua qka të vjen përdore, qka të shkom për mendje, qka të vjen nga mundësia. Andaj, turpi nga Allahu Gjallahu Ala, dhe turpi edhe nga më të vjetrit, turpi nga prindrit, si po silësh, si po fletë, sa të fatë kecështë, shef, mi, djem, vajza, komunikoj me print e tyne si me konë shokë dhe shoqe. Si me konë dikush i ullët, nuk ka respekt në fjalë, nuk ka respekt në të ullur, nuk ka respekt në dëgjim e kështë mëllat. Ku është turpi? Turpi ndaj prindit si po ullësh, turpi ndaj prindit si po veshësh, turpi ndaj madh vjetërve, është me i vjetër, si kur që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga respektin ndaj Zotit, shikoni ku e ka ngrit këtë çështje pejgamberi alayhi salatu wasalam. Tha, nga respekti prej Zotit është me e respektu një besimtar që i ka ndal thinjat, është zbardh. Me respektu këtë njeri që është zbardh, është sikurse me respektu Zotin Xhella Xhelalu. Andaj kush turpi ndaj më të vjetërve, i thotni porosi, aq se s'din ti. S'kuptoni ju, nuk dini ju e kështu me radhë. Ose cilët të tjera, ngritje zërit, ulje, pa dyshim, e pahishme, e pa edukat, cilë e jo njërzore, e kështë më ratë, gjitha këto si pasoje, mungesë së turpit. Mënyra e veshjes, e daljes në rrugë, fatkecisht, veçanisht nga gjinia femrore, tash i ka detyru dimri me qendryshe, por shkon kjo dimër, nuk duhet dhëndë shumë me umbulu dhe me uvesh, por duhet nga turpi me pas kujdes si po veshet, qëfar po shfaqë, qëfar po të regon, nga se me të vërtet, i bën njerëzit me undi keq dikush nga veshja e ti, fatkecisht. I bën njerëzit me undi me të vërtet të irituar, të neveritur, të shqecuar, nga pamja që del pa dushim
në rrugë, ma djetë në për të vetë tonë e kështë mëralë, është turpë. Prandaj, turpin e arunë moralin, turpin e arunë derin, turpin e mësën si me i kry obligimin dhe njëri tjetërit, dhe të ndërlozër si kur që tha vetë pejgamberi sallëm, nëse s'kemi turpë, atëre gjithë shka këna me bo. Prandaj, turpi është garantuasi, dhe turpi është qelësi sigurisë që ruan një shoqëri, e që një duhet ta kuptojmë drejt këtë vlerë, si kur që e trajtuan djetarët tanë, si kur që e trajtuan argumentet tona të fesë, dhe ta kuptojmë këtë turp në të gjithë tha drejtime dhe nivellet, në raport me Zotin Gjellë Gjellalu, turp, dhe gjithashtu në raport me prindrit, me arsimtarët, me mësusit, me dëmatë vjetrit, me gjithë kanë, turp me pas njëri. Ma dje, edhe i vjetri të këtë turp, ndaj matriut, se si po fletë, është turp me ndëgju ti kaq vjet i ke bo, me ndëgju një majri si po sillesh, me ndëgju një iri se si po e përdor gjuhën tënde. Do të thotë në fjalë të ndyta e banale e fyrje që janë të turpshme me ndëgju nga i riu dhe fëmiu, e lirë më nga njëriu më i vjetër. Andaj turpi na ruan shikimin, na ruan ndëgjimin, na ruan të folurit, na ruan mendimin, na ruan besimin, na ruan moralin, na ruan nderin, na ruan respektin, na ruan raportet, e gjitha kështu me radhë, nga gjithë ato që ka përmend pejgamberi alayhi salatu wasalam. Allahu xhallahu ala na udhëzoft në rrugën e drejtë. Allahu na mbjell turpin zemrat tona. Lutë Allahun e manduar të nderuar vëllezër këtë ditë bekuam edhe nga ky vend i bekuam. Që Zotë Gjellë Gjellaluhu rinis tonë me adhon turpin, turp i cili i mundësën me arrujt në derin dhe moralin, turp i cili u akthen respektin dhe në derin, turp i cili u akthen karakterin dhe dignitetin, që të na bëhen krenari dhe mburje ndaj vetë vetës edhe para të tjerve. Kërkoni falen nga Allahu, nga se Allahu është falës dhe është mëshruas. E kulu kaulia dha, wa astagfirullahi wa lakum, fa astagfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين تندر لزر نيديت كالين نيري پران پیغمبرت عليه الصلاة والسلام إشتا مفلاونة تي ذا فلاو تي اندا ذا شكيتك پیغمبر عليه الصلاة والسلام ذا يثا اوه درقوري الله كيف لا يام شمشت مارشم شم مارشم Shumë, dhe të e ka turpin me të vërtet një veti theksume, e këti vla ti ju dhe ke te për s'kje punë. Kore kuptej pejgamberi sallallahu a mëzës nuk është te për në regulli tha, lere, mos e shqetëso njërin. Lere, nga se el haja u min el iman. Tha nga se turpi është pjesë i besimit. Ai që ka besim, ka turpë. Kur të hum turpi, hum besimi. Edhe kur të hum besimi, hum turpi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam turpshëm. Prandaj nuk lejonte në ndajet e tij të flitën fjalë pa lidhje. Fjalë banale. Sikur se tha Aisha radhiyallahu ta'ala anha, dhe tha kështu edhe Anas ibn Malik, kështu e përshuan tha: "Ma kana nabiyyu sallallahu alajhi wasallam fahishan." ولا متفحشا ولا لعانا ولا سخابا في الاسواق فسكاشين بيغامبري صلى الله عليه وسلم ان دوت nga gjuha e tij ska fol fjalë fleshta kur asnjëherë fjalë dyta ska nxirr gjuha e tij e bekuame as e ka mallkuar skan as e ka nënçmuar skan as e ka përbuza skan as nuk e ngritë zërin për te normales në mënyrë shqetësuese ishte i matur nga se kishte turp pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Mirë po, njerëz nga njerë e mundën që turpin të ndërlozër, mos me e kuptu drejt, e në vend se me orientu ka duhet, ka mundësi me orientu atje ku nuk duhet. A ka mundësi ndë njëherë turpi mos me konë me vend? Gjithmon është me vend. Gjithmon turpi është me vend. A ka mundësi ndë njëherë me konë pa vend? Ka mundësi, po i thëmë shpejt dy situata. E para, turpi pa vend është, kur njërit i vjen marre, me i kry obligimin dhe Allah Gjellë Gjellë Hu. Ka arkuha namazit, që ishë muquta, ashtë ta me në po që po falla, më zhja marre. Nuk ka marre me u falë, nuk është marre me kom besimtar, nuk është marre me të regu që nuk e pinë alkoholin, nga se marre është me e pi, nuk ka marre mësë me e pi. Andaj më borro,
mos gjen marrë pse je musliman. Është e keqe, është negative që njëri me ardhë marrë që me e shprej besimin e ti, me ardhë turp me undi kompleksuar pse po do me e zbatu një urdhën të Allahut. Këtu marrë është e pavend, këtu marrë është negative. Dhe e dyta, kur është marrëja negative, turpi kur është negativ? Kur njëri ka nevojë me vetë diken, ka nevojë me vetë diken, e vjen marrë me vetë. E jetë keq, punën me ignorancë, nuk ka marrën pyetje. Pyet atë që ke nevojë. Nga se nga njënë ndoshta ke nevojë edhe për gjëra shumë intime, shumë personale, shumë private. Pyet atë që din, të zonë ka duhet. Edhe pse ndoshta përmbajtja e pyetjes mund të jetë disi e turpshme, mirë po më e turpshme, më marrë është me jetu me ignorancë se me pyetje. Më marrë është me punu pa dije, kjo është më marrë, se sa me vetë. Andaj, mos të kemi turp në besim, mos të kemi turp në punë të mira dhe mos të kemi turp në dije dhe në pyetje. Në tjerat, me lejen e Allah Gjellewala, gjithmonë është stoli, gjithmonë është begati, gjithmonë është mirësi, është qelës i sigurisë si kur që e ceka ma heret, nga se ata që nuk kanë turp, mos u qudit pasaj qëfar mund të bëjnë. Allah Gjellewala në mundësof që turpi tjetë një vlerë e rëndësishme që ne e kultivojnë mesin tonë, edhe u apërcilëm gjeneratëve tjera. Këtë turp në arruan ftyrën, në arruan pasurin, në arruan derin, në arruan fen, e gjitha ato që i cekëm më herët. Ma djetë, ndërlozër, turpi është ajë që në mundësën që edhe nesër para Allah dalim faqebardh, nga se ajë i cili është i bindur dhe duhet tjetë i bindur, se ka me dalë para Zotit me dhonë logari, i vjen marrë me i dalë Allahot me gjithë shka për para. I vjen marrë me i dalë Allahot me gjithë shka për para. Andaj kujdese që dalja para Allahot jetë sa me e organizuar, sa me e pregaditur, sa me e reguluar, sa me faqebar. Nga se turpi pe Allahot nuk e lejon që del dosida para Allahot gjallë gjelali. Allah në i falë me katët tona dhe Allah në azot në rrugun e drejtë. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله